Një nga këngëtarët më të dashura për publikun shqiptar, u shua. Anita Take, një zë nostalgjike e epokës së shkuar, u nda nga jeta në moshën 83 vjeçare. E ngjitur në skenë rreth 50 vite më parë, Anita Take shoqëroi me muzikën e saj breza të tërë të cilët sot nderuan kujtimin e saj në ceremoninë e homazheve. Nga holli i Radio Tiranës, miqet e afërm i dhan lamtumirën e fundit një prej pionerëve të muzikës shqiptare. Anita Take la pas këngë me melodit thjeshta, por tekstet e tyre duket se vazhdojnë të shoqërojnë të rinjët moshuar. Dalja e saj e fundit në skenë ishte në vitin 2012 në spektaklin 100 vjet muzik. Anita Take ndroi jetë nga shkaqe natyrore pranë familjarëve të saj.